Po t'ju them drejtën, ka pas zhvillime shumë interesante. Mos them edhe evoluime interesante. Tri vite, për mendimin tonë si LDK, jenë realisht ofër tri vite të humbura. Realisht jenë tri vite të tensionit dhunës dhe vërtet është e pas pjegushme në kuptimin asoj se pse ndodhte ajo në atë ku, kuptimin e refuzimit. Ndërka që tash ka ndodhë diçka që realisht unë s'po hi me analizue tekstin, marveshin, është e njëta, me, mos them loj fjallesh, si do qoftë, si lidhje demokratike e Kosovës, në gjithmonë kemi qenë, edhe kemi pas besimin e plot se kjo marveshje ka qenë regull. Dhe si e tjilë do duhet të votoj që më heret, që kur është cilë në kuvend nga qeveria në kohën kërë ka drejtu Zoti Mustafa, të ju them po ashtu që përshjet qartë që ka mungue për pas vullnetit të madhë të Zotit Mustafa, LDK-s, pas ka pas mungu vullnetin gjitha antë për të bëhë këto që sot doli kjo deklarat, dhe përshjet që për të ishte kjo vullnet edhe në kalumen kjo pun do të kryej më herë dhe qytetarë tonë nuk do të mbeteshin peng të mos mundësis levizës së lirë, gjithësisht për atë që kemë synim si kriterë të plëcohet kjo për liberalizim viza. Shkurt të thonë, ne si Lidhje Demokratike e Kosovës marveshin do të votojmë, sepse përshjet qarë që kur të vijen në parlament do të votohet marveshja vitit 2015, sa i përket shprejese një vullnetit të mirë, një deklarate, e tjera tjera, kjo nuk i bëndëm, po e thëmë dhe herë, edhe i vullnetit mirë ka qenë i përfshime dhe në marveshjën e më hershme.